do të nisja nga fundit. Nëse ne suksesin e një institucioni, qoftë ky edhe SPAK-u, ose aq më tepër që bëhet fjalë për SPAK-un, pra suksesin e nesërm të ti, e masim dhe e presim nga emri i përveçëm që do të zgjidhet, nga trupa, nga KLP-ja, atëre kjo do të ishte një vul dështimi. Se cili nga tre kandidatët, jo vetëm formalisht, por dhe thelbësisht, do të ishte i barabart me tjetrin. Të gjithë kanë kaluar në filtrat e pafundëm të vetingut, të gjithë kanë demonstruar apo u shpranuar si e tillë edhe integriteti moral, edhe integriteti profesional. Kështu që teorikisht edhe një herë i gjithë debati do të binte. Por ky është në rrafsh teorik, në rrafsh praktik, skena që ne pam të premten është një sinjal, është jehona një sinjali edhe më të fortë se ky që pam. Këtu ishte konkretisht, imazhi, konkretisht, thelbi, zonja Jurikim aty kishte të bënte me një seri në javët e fundit të zonjës Kim, e cila e ka qenë shumë e pranishme në të gjitha aktivitetet e tilla dhe kulmoi me serinë e Twitterëve të saj të javës së shkuar, foli edhe një herë për vendosmërinë për ndaluar ndëryrje ndikime të paligjshme për manipulim hetimesh e me radhë. Nëse fotografia që zonja Kim i bën institucionit apo edhe sistemit është e saktë, drejtësisht ky është një kjo është një shenjë e keqe për vetë sistemin dhe për SPAK-un. Ata nuk janë një trup që mund të sillen si balerina lozonjare tek anjozet, të cilat thonë sa fri këtu o bobo më ngacmoi ai. Ata janë atje si pjesë e një investimi të jashtëzakonshëm të gjithë shoqërisë shqiptare. Tani keni një qendrim, zoti Vangeli, keni një qendrim, ju jeni një analist i njohur në këtë vend. Po të them. Keni një qendrim? Po, e kam. Më thuaj. Po të them. Më thuaj. Ajo trup është atje me një sakrificë të jashtëzakonshme të shoqërisë shqiptare që i paguan shumë, që u ka krijuar të gjitha mbrojtjet. Ja, ja, më dëgjoj një sekond, Jo për trupën që i ka dhënë një sistem mbrojtje. Ose s'do të flas për një imunitet. Ne kalojmë pyetjet. Prit më ram, njëherë më thua flet nga pak. Tani që po përpiqem. Po ti po flet më për trupën. Po nuk po të pyes për KLP-n. KPA-n ç'është ajo? Ma lër ta mbaroj mendimin. Po po të pyes për Jurikimin pra. Do të dal atje. Do të dalë atje. Për ambasadoren po të pyes. Po të them. Po jo do të dalësh problem. Tani po të bësh. Po jo po ja futim bisedës. Çfarë do ti? Dhe çfarë do unë? S'kemi bisedë pastaj. Unë do them atë që do ti. Jo, jo. Përgjigjem në mënyrë. Unë po të pyes për ambasadoren Jurikim. Më jep një përgjigje. Zonja ambasadore është atje, është sinjal që kjo gjë nuk shkon, që ka probleme, që këta tentojnë që të fshihen edhe në kindat e xhaketës së saj. Sepse ende nuk janë të zot, ende nuk janë të aftë, të trembin të tjerët, sa ko që ata vetë trembin nga politika. Ky është problemi thelbësor. Okay. Pra, deri tani, kur është përfunduar, po thuaj plotësisht, në mënyrë të rësore, arkitektura që dikton të reforma në drejtësi, institucionet nuk janë ashtu si kundër ne do t'i lexonim në letër. Dhe ndaj, ka nevoj për këtë loj shiringe adrenaline që zonja Kim e jep. Është e turshme për dignitetin e shtetit shqiptar. Por ajo është domosdoshme aty. Që nuk arrin dot. Do është ashtu. Jo, nuk thash që është domosdoshme, mos shoh fjalën time. Që ende nuk arrin të bëj atë gjë që është elementare. Është një lloj si ti japësh dikujt një makinë të shkëlqyer dhe ai bën aksident sepse nuk di t'i jap makinës. Dhe këtu më kujtohet edhe arsyeja konkrete që ka dhënë Republika e Maqedonisë së Veriut kur u tentua të bëjë një reformë edhe në si në Shqipëri dhe atje, dhe shkupi zyrtar arsye kryesore nxori deficitet në burimet e tyre njerëzore. Ndaj ylli, Po të shkoj ca më tutje me skepticizmin tim, ndoshta duhet pranuar ajo gjë që ne e diskutojmë her pas here, ore, këta jemi deri këtu e kemi takatin. Dhe duhet ajo ndryrë. Dhe deri këtu e kemi takatin. Jemi ende të pazot, të vetë qeverisemi, të vetë ndëshkohemi, të vetë regulohemi. Po. Kemi një instrument të mrekullueshëm që na jep demokracinë. Jam okay, jam shumë okay.
Dhe kemi nevojë si shtoni ju? Do përgjigja se është do të vazhdojmë deri. Jo, mbyll. Më të vonë. Rregull. Se e kishim priorikë. Unë si të gjista të tu. Ashtu e tip. Arrestoi kryetarin e Partisë Socialiste, vuri në akuzë kryetarin e Partisë Demokratike. Demokristiane. Ishte produkt i lëvizjeve politike dhe shoqërore të asaj. Do të kemi parasysh. Jo, do të kemi Italia. Italia ishte ta diskutojmë pak Italia ishte. Jo, thuaj bashkë me këtë. Jo, ndërtuar tashmë, i cili kishte një problem. Shqipëria është një shtet i prapambetur, jo modern, që krahasohej me një shtet në tranzicion si Rumania dhe Kroacia, dhe që tani ata këtë model duan ta shtrinë në të gjithë Evropën lindore. Që shtetet mos dështojnë për shkak të korrupsionit në nivelit shumë të lartë, mos bien duart e korrupsionit. Po si bëhet? Nuk është fati, nuk është krahasim me Italinë, kuptohet. Edhe krahasimin e bëj për të thënë shikoj çfarë ndjeku ka, edhe se ne nuk duhet të ushqejmë iluzionet. Ne krahasimin unë insistoj ta bëjmë krahasim me Rumaninë dhe me Kroacinë. Çfarë fituan këto dy shtete nga reforma që ne të kuptojmë kore ku do shkojmë, që ata e kanë bërë para nesh. Ata e kanë bërë 4 vjet dhe 8 vjet respektivisht. Rumania 8 vjet, Kroacia 4 vjet para nesh. Çfarë arritën dhe ku shkon kjo reformë drejtësi? Nëse segmentet drejtësisë kontrollohen nga ambasada amerikane, zoti Vangjeli, a mund të themi që ka drejtësi të pavarur? Edhe unë jam dakord me tezën tuaj. Që kur edhe me zotin Qori që ore, kur nuk ka mundësi, tani, po tani ka 32 vjetë që janë ullur, këmë kryqë këta, dhe këtu zbetas, zdo gjithë duhet të bëjnë këta. Dhe ky është një rast, ku vjen një njeri, që nuk ka, qënë si ka, pëse është ambasador e shtetë bashkuat Amerikës. Pyetja ime është shumë e thjeshtë. A ka drejtësi në një vend, ku vjen një njeri, qoftë kjo dhe ambasador e shtetë bashkuat Amerikës? Jo, pra nuk ka. Jo. Sepse... Drejtësi sovrane, drejtësi të pavarur nuk mund të ketë, në konceptin prap klasik të fjalës, sako që ne kemi transferuar sovranitet. Drejtësia në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është më vete. Jo, jo, jo. Po tani lutem shumë. Tani më dëgjoni. Në vendin nga vjen ambasadori Yuri Kim, drejtësia mban në këmbë shtetin. Po. Shtetin amerikan e mban në këmbë drejtësia. Edhe atje po të ndjekësh shtypin, diskutime të mëdha për ndikimet politike në drejtësi, po kjo është tjetër histori. Un po të them, Shqipëria është një vend i cili ka transferuar shumë sovranitet. Dhe është normale. Kemi transferuar sovranitet në fushën e sigurisë, e gjetë, edhe në fushën e drejtësisë, ne kemi transferuar të drejtën tonë, që do të ishte legjitime, për të vendosur vetë. Kur kemi transferuar dhe me çfarë akti? Nuk e bënim dot, që nga momenti kur njerëzit që kishin votuar ne që bënin trupën parlamentare, vendosën të bënin reformën në drejtësi dhe këtën, me qënë se ne nuk e bëndim do të vetë, kërkuam ndimën e partnerve ndërkombëtar, kryesisht Amerikan dhe Gjerman. Po të njëtën që kemë bërë dhe bujësi, edhe në ardhën kulturës, dhe më thonë që kemë dhe në sovranitetin. Jo, të lutë. Se më kundër shtonë kur themi vetë e njëtë në gjë. Jo, pra nuk themi njëtë në gjë. Më lërë të themë. Unë po të themë, ne kemi transferuar shumë sovranitet, dhe ta njësë një dhe para. Nuk kemi transferuar. Pra ti po thua diçka. Kjo është kaq elementare, unë nuk mund të jap argumente të them që për jashtë është. Ti mund të thuash diçka pa argumente, pa fakte. Po mirë, në rregull. Ta marrim për të mirë qenë. Më lert, mirë do të bëje. Okej. Tani po them, ne kemi transferuar sovranitet në shumë fusha të jetës dhe të njëjtën gjë, të drejtën për të vendosur vet edhe në sistemin e drejtësisë, e kemi transferuar sa kohë që kemi qenë të paaft, të pazot, për ta bërë një gjë të tillë. Nga që kemi qenë hilacak në të gjitha këto lloj reformash, nga që secili kur e ka bërë një gjë, ka menduar se si do ta marrë. Justifikimi jo, unë të kërkova arsyet pse duhet bërë një gjë të tillë dhe çfarë justifikime duhet të përdorim për të mbritur në këtë pikë. Unë po të jo, unë po të bëj. Unë po ta ndërtoj, nuk po ta justifikoj. Zoti Vangjeli, pyetja ime është shumë e thjeshtë. A nëse segmentet drejtësisë si që ishte rasti, kontrollohen nga ambasada amerikane, qoftë kjo dhe nga një ambasadë, po të ishte Zeusi, more, një minutë. Përgjigja është pajtë. A mund të themi që ka drejtësi të pavarur? Jo. Po pra? Jo. Unë po të them shumë shqip jo. Të... Po të them krejtë të kundër të në. Se amin. Unë po të tregoj pa aftësin tonë për të bërë këtë gjë, pa, dhe okay. Ndaj kemi nevoj për të tjerët, me shpresjit të tjerët, këtë pjesë të sovranitetit tonë për të vendosur, do të përdorin për mirë. Raste të veçanta që nuk ka ndodhur kështu, ka plot. Ndaj po të them që nuk është kështu. Dhe unë do të shkoja dhe ca më tutje nëse nuk do të kisha
para gjykimin tuaj. Shikoni trupën që votoi. Po çfarë gjykimi kemi? Po para gjykimin, pra se çfarë do që të them, doni të më kundërshtoni. Ma lert ta mbaroj, më lert ta mbaroj, shumë se unë jam i bindur në atë. Vetëm mbaroje, po shikoni trupën që zgjodhi. Nëse ti ke vendosur atje një lloj dueli ndërmjet ambasadorës amerikane dhe kryeministrit, ka edhe një lloj shpjegimi tjetër që e rrëfen që atje ka pasur një ndeshje, pavarësisht se palët e mohojnë. Shikoni si u ndan votat. 5-4-1. 5 Me qartë. Fituesi 4 Fituesi ku e përfaqësuesi kryeministi siç thon? 5 përfaqësues të KLP-s janë ata të cilët janë zgjedhur nga vetë brenda për brenda sistemit. Ndërkohë që 4 të tjerët, dhe ky është një rregull, mund të jetë edhe një detaj. Kuvendi ka votuar të zgjedhur nga kuvendi ka votuar për A pra, mund të jetë edhe një detaj i rastësishëm. Është jo. Ne ta pranojmë edhe këtë, por un po ju avend në dukje. Atëre kalojmë te ka votuar për kandidatin alternativ kanë ardhur nga parlamenti. Nuk do të bëhej ky debat nëse do të ishin të shkartisur, të them. Po pra, po, në qoftë